This is our fourth and last course on this webinar about the introduction to religious tourism. And today we're going to check on some case studies about religious tourism, and specifically the connection of religious tourism with several sectors like archaeology, like the interest about the environment, the religious tolerance, and some other things that are very important in today's research about religious tourism. So in this final and fourth course, Kështu, në këtë mësim të katërt dhe të fundit, we may discuss now about some case studies. ne do të diskutojmë disa nga raste studimore ose studime tematike. And we are going to focus on how religious tourism can be combined and what things we need to discuss about some important social issues. Dhe këtu do të diskutojmë se si mund të kombinohet turizmi religioz dhe me disa çështje, probleme të rëndësishme sociale. And as we have said, we will focus on the issues of environments. Dhe siç kemi thënë, do të fokusohemi në problemet e mjedisit, archaeology, religious tolerance and experience. të arkeologjisë, të tolerancës religioze dhe të përjetimit religioz. But before that, let's see a literature review and see some statistics on the popularity of some case studies. Por më parë, le të shohim një recesion të literaturës dhe për popularitetin e disa rasteve studimore. And here in this slide, you can see statistics about the researches that have been conducted around the world. Dhe këtu në të slide ju shihni statistikat e kërkimeve të cilët janë kryer rreth e qark botës, considering religious tourism. Në lidhje me turizmin religioz. So we can see how many studies were performed in specific areas of the world. Kështu ne mund të shohim se sa shumë studime ose kërkime janë kryer në zona specifike të botës. And mostly how many, by percentage, how many studies about religious tourism had to do with specific religions. Dhe me përqindje se sa shumë studime kanë qenë lidhur me religionet caktuar. Since we have seen those statistics, we believe that it is better to focus mostly on the four topics that we announced at the beginning of this course. Meqense I kemi parë këto statistika, është më rëndësishme që të fokusohemi tek katër pikat që I kemi parë në fillim të mësimit. And let's start first with the connection and the discussion about religious tourism and environment. Pikë pare le të fillojmë me diskutimin dhe me lidhjen midis turizmit religioz dhe mjedisit. Because we have mentioned from the beginning of this webinar that generally there is an issue of protecting the environment and respecting also the religious sites, the environment of the religious sites. Sepse që nga fillimi I këtij webinari e kem përmendur rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit dhe të respektimit të sajtit religioz dhe mjedisit të tij. And mostly because we have mentioned that achieving this protection of the environment, that tourists come and visit those places, we can achieve also economic sustainability. Dhe ne mund të arrijmë një qëndrueshmëri ekonomike me anë të mbrojtjes së këtyre mjediseve që vizitohen nga turistët. Here in this course, we're going just to present
Some research models that tried to see this connection, how we can connect and study tourism with the particle of the environment. Dhe këtu, në këtë mësim, ne do të shohim disa modele kërkimore që e lidhin turizmin religioz me ambient. Let's start with the proposition of Cohen. Le të fillojmë me propozimin e bërë nga Cohen, Who proposed four ways of relating tourism with environment. I cili në fakt propozoi 4 mënyra të lidhjes midis turizmit dhe mjedisit. The first mode includes the intensity of use of a tourist site. Mënyra e parë përfshin intensitetin e përdorimit të sajtit turistik, Meaning how many visitors, how often, how many activities we can have. që do të thotë sa shumë vizitor, sa shumë aktivitete. The second mode is the resilience of the ecosystem. Mënyra e dytë është ripërtëritja e ekosistemit, Meaning how the place, the environment can absorb all those activities. që do të thotë se si ambienti, mjedisi mund t'i përthith të gjitha këto aktivitete. The third mode is the rate of development. Mënyra e tretë është norma e zhvillimit. How many new tourist infrastructures can be built in this place but not affect. Sa shumë, që do thotë që sa shumë infrastruktura të reja turistike mund të ndërtohen në një vend, por pa pasur dëm, pasojë. And finally, we have the transformative nature of tourism developments. Dhe në fund fare kemi natyrën transformuese të zhvillimeve turistike, meaning of how we can attract more and further develop. që do të thotë që si mund të tërheqim më shumë dhe të zhvillojmë më tepër. Another model comes from Butler, who called his model tourist area life circle. Një tjetër model vjen nga Butleri, i cili modelin e vet e quajti cikli jetës së zonës turistike. Meaning somehow he tried to count the life of a place, of a tourist place, of a site, according to the flow of the tourists and the development and the use of this tourist place. Dhe që do të thotë që ai do të maste, pra gjende mënyrë për të matur kohën e një sajti turistik në varësi të ardhjeve të fluksit të turistëve dhe veprimtarive të ndodhur në të. To say it more simple, if there is an expiration date, let's say, like the products of an area that is used for tourism purposes. Për ta thënë më thjesht, që ka një datë skadence të zonës së përdorur për qëllime turistike. Another model is proposed from Iso Ahola. Një tjetër model është i propozuar nga Iso Ahola, giving another part studying the experience, connecting experience with the environment. Që ofron një tjetër aspekt, lidh përjetimin me mjedisin. So the first type is to see how an environment is the place for action. Lloji i parë është të shihet se si mjedisi është vendi për veprim. Where the tourist interacts with the environment. Ku turisti ndërvepron me mjedisin. The second type is to see the environment as a social system.
Lloji I dytë është të shihet mjedisi si një sistem social, meaning how the environment helps in order to have social interaction in this place. që do të thotë se si ndihmon mjedisi për të patur ndërveprim social në këtë vend. The third one, the environment as an affective domain. Lloji I tretë është mjedisi si një fush afektive. Is there any emotional attachment of the people with the environment? Dhe që do thotë që ka një prekje emocionale të njerëzve nga ose në lidhje me mjedisin. And the final type is the environment itself. Dhe lloji I katërt është mjedisi si vete, Meaning how the environment and the people that are living can be inseparable. që do thotë se si mjedisi edhe njerëzit mund të bëhen të pandashëm. And finally, we would like to mention that the several religions have created what we call ecotheology, meaning teachings that are talking about the environment and the world. Dhe së fundi duhet të përmendim që disa religione kanë krijuar ekotheologjinë, e cila flet për mjedisin dhe botën. A specific example comes from Orthodox theology and the creation of a teaching that has to do with the creation of the world, the acceptance of the environment and preservation of the environment by human beings. Dhe një shembull për këtë vjen nga bota ortodokse, e cila flet për krijimin e botës, për mirëmbajtjen e mjedisit. And how religion or religious teaching can affect people in order to accept and protect and preserve the environment. Dhe se si mësimet religioze mund ta ndihmojnë besimtarin njeriu që ta pranojë, ta ruaj mjedisin. But we believe that there is also another figure that we want to share with you. Por ne mendojmë se ekziston edhe një figurë, një personalitet, një figurë të cilën duhet ta ndaj me ju. That comes from Sinde and Olsen. Figurë e cila vjen nga Sinde Olsen. That has to do with a conceptual model of the relationships between religion, tourism and environment. Që ka të bëjë me një model konceptual të marrëdhënieve mes religionit, turizmit dhe mjedisit. It is very graphic, this figure, since we can see the connection between the natural environment. Kjo figurë është tregon shumë grafikisht, sepse këtu mund të shohim lidhjen midis turizmit religioz dhe mjedis natyror. How affects and is affected by the configured environment, the environment that it is actually created from human beings. Si ai ndikohet dhe ndikon në mjedisin e konfiguruar, që do thotë mjedisi I krijuar nga qenjet njerëzore. And the reason why we create this environment is religious tourism. Dhe arsyeja që ne e krijojmë këtë mjedis është pikërisht turizmi religioz. And of course, the decisions come from the institutions of governments on how this configured environment will be created and how the natural environment will be protected. Dhe se si ky ambient I konfiguruar do të krijohet dhe se si mjedisi natyror të mbrohet, pra vendimet për këtë vijnë nga institucionet e qeverisjes. Another
factor. Another case study considering religious tourism is the connection of religious tourism with archaeology. Një rast tjetër studimor është lidhja midis turizmit religioz dhe arkeologjisë. We need to mention that we have a complicated relationship between those two. Na duhet themi që kemi një marrëdhënie të komplikuar midis këtyre të dyjave. We're talking about sites that are heritage, actually. Po flasim në fakt për sajte të cilat janë trashëgimi, That the main goal is their preservation, por qëllimi kryesor i të cilave është ruajtja e tyre. those sites were not created as tourist sites, Këto sajte nuk u krijuan si sajte turistike. so we realize, especially if those archaeological sites have also a value for a specific religion, Ne kuptojmë që nëse këto sajte arkeologjike kanë edhe vlerë për një religion caktuar, how many challenges are created because there are some questions that are raised, how this site can be used, for instance, from a religious community, or how this site can attract visitors. shumë pyetje ngrihen se si këto sajte mund të përdoren për qëllime religioze ose se si këto sajte të tërheqin vizitor. Because since a place is an archaeological site and also has a important value for a religion, Dhe përderisa një vend është një sajt arkeologjik, por nga ana tjetër ka edhe një rëndësi për një religion caktuar, you may understand the implications because this place should be preserved and sometimes not used for religious purposes or even to have a control how it should be used for tourist purposes as well. ju kuptoni që këtu ka ndërlikime sepse njëkohësisht ai duhet të ruhet edhe nga përdorimi religioz, por edhe nga turistët. So we have archaeological sites that are active for and open for visitors. Kështu që kemi sajte arkeologjike që janë të disponueshme dhe të hapura për vizitorët, but at the same time are not open for a religious use. por në të njëjtën kohë nuk janë të hapura për përdorim religioz. So as I said before, we have some challenges and questions. Kështu siç e thash edhe më parë, kemi disa sfida dhe disa pikpyetje ose pyetje. How archaeological findings can be best interpreted, especially if there are also religious findings. Si mund gjetjet arkeologjike të interpretohen më mirë, veçanërisht kur ato janë edhe gjetje religioze. Who should interpret them and who has ownership on those findings? Kush duhet të interpretoj ato dhe kush e ka pronësinë mbi këto gjetje, zbulime. And also how it should be presented to the tourists. Dhe gjithashtu se si duhen ato të paraqiten turistëve. Are they religious sites or findings? So can we organize a pilgrimage or should be an activity for cultural tourists or tourists in general? A janë ato sajte religioze ku mund të kryen aktivitete religioze
apo janë ato sajte kulturore për turizmin kulturor apo thjesht për turizmin? Because, as we said, the main challenge is the preservation of an archaeological site, and sometimes religious groups want to visit those sites because it is very important for them. Dhe siç e tham, sfida kryesore për këto sajte është ruajtja, dhe nga ana tjetër ekzistojnë edhe grupe religjioze që duan të vizitojnë këto sajte sepse janë të rëndësishme për ta. So we realize that we find two main challenges. Dhe kështu ne kuptojmë se zbulojmë shumë sfida. The first one is who owns the place, meaning what should be higher. Because there is a tension between archaeology and religiosity. Should be archaeology first and religion second, or the opposite? Për shkak se ekziston një tension midis religiozitetit dhe arkeologjisë, kush duhet të jetë para, arkeologjia apo religioziteti? Dhe sfida është kush e zotëron vendin, kush është pronari I vendit. And the second main challenge about the ownership. Dhe sfida e dytë në lidhje me pronësinë is the fact that there are archaeological sites and also religious sites that belong to a specific religious tradition. Është fakti që sajte arkeologjike, por dhe sajte religjioze I përkasin një tradite të caktuar religjioze. That actually this tradition nowadays is a minority in another environment where the majority belongs to another religious tradition and maybe can control the archaeological site. Dhe bëhet fjalë kur kjo traditë religjioze që kanë pronësi sajtin, që I përket sajti, ajo përbën minoritetin pra në mjedisin ku një tjetër religjon përbën shumicën. So, in solving this problem, another big question and part of the connection with the religious tourism is religious tolerance. Për të zgjidhur problemin është toleranca religjioze e cila është edhe ajo pjesë e turizmit religjios. Especially about the question that we asked at the closing remark about archaeology, meaning that we need tolerance in order to have a good collaboration, considering religious sites that belong in other religious groups that are a minority. Veçanërisht në lidhje me atë pyetjen që bën në fund të arkeologjisë, ku sajti I përket një tradite religjioze që përbën minoritet, ndërsa një tjetër religion përbën shumicë. So, especially for religious tourism and religious tolerance, we need to show some common values that those places affect and show to the world in order to host tourists that probably belong to different religious traditions. Në mënyrë që të tërhiqen turistë që mund të përkasin traditave të ndryshme religjioze, është me rëndësi që të shikohen pikat e përbashkëta për të zgjidhur këtë tension. Because tolerance from its meaning actually means the tendency to tolerate people, groups who have different set of values, customs, norms, political tendencies. Sepse tolerancë do të thotë që tregosh pra tolerant ndaj grupeve të cilat kanë ide, qëndrime apo dhe ide politike të ndryshme. So, in order to understand better
what religious tolerance means, I would like to refer to three main themes about this topic. Për ta kuptuar më mirë se çfarë është toleranca religjioze, duhet të ofroj parashtroj tre gjërat kryesore për këtë. The first one is that most religions have rules about tolerance, forgiveness, and equality. E para është që shumica e religioneve kanë rregulla në lidhje me tolerancën, faljen, barazinë. The second one is that we see that there is a different level of how tolerant a religious community, let's say, can be. E dyta është që ne kuptojmë që ka nivele të ndryshme në të cilat mund të jetë tolerant një komunitet religioz. And the third one is that tolerance, pluralism, diversity are dependent and also help to reinforce each other, especially in those modern multicultural societies that we live in. Dhe treta, toleranca, diversitet dhe pluralizmi varen nga njëri tjetri dhe gjithashtu përforcojnë njëra tjetrën, sidomos në këto komunitete shumë kulturshe të sotme që jetojnë. For this reason, in order to understand better this connection between religious tolerance and religious tourism, Për këtë arsye, për të kuptuar më mirë lidhjen midis tolerancës religjioze dhe turizmit religioz, we can propose, let's say, a model, a theoretical model, in order to understand better how those two can help each other. Ne mund të propozojmë një model teorik për të ndihmuar, për të kuptuar se si këto dyja mund të ndihmojnë njëra tjetrën. So this model has three different dimensions. Kështu, ky model ka tri dimensione. The first one is the motivation. I pari është motivacioni. A motivation, as we have expressed, is mostly the most important factor of starting a journey for a religious tourism purpose. Dhe motivacioni është edhe faktori për fillimin e një udhëtimi religioz. So if people realize this tendency, this motivation in order to start a journey and visit several other religious sites, because you have this spiritual tendency. Për shkak se keni këtë tendencë shpirtërore, kur njerëzit kuptojnë motivacionin për të nisur udhëtimin dhe për shkuar në një sajt religioz, can help people that host those sites and see someone that comes from a different religious tradition to see this person as a pilgrim. Dhe i ndihmojnë domethënë që këta njerëz të kuptojnë të ardhurit dhe ta shohin atë si pelegrim. So not to have this tendency between pilgrims and tourists. Të mos ekzistojë pra ky tension ose kjo tendencë midis turistit dhe pelegrinit. But to accept them, all of them, during the same time and achieve their goal of visit at the same time without any separation or any argument. Por që të pritën që të gjithë njësoj të arrijnë secili qëllimet e veta të udhëtimit dhe pa pasur ndonjë diskriminim.
So motivation not to be a way of discrimination, but somehow a way of acceptance. Kështu që të përdoret motivacioni jo si mjet diskriminimi, por si mjet përqafimi ose pranimi. The second part is the journey, Pjesa e dytë është udhëtimi. meaning that someone that wants to travel and wants to visit a foreign country and foreign and different religious sites because he likes traveling. Që do të thotë që ai që nis udhëtim për të shkuar në një vend tjetër ose për të shkuar në një sajt religioz i përket një religioni tjetër, sepse i pëlqen udhëtimi, Means that he is a person that accepts the other. It's tolerant in order to see completely different civilizations and different values and way of life. që do thotë që ai është një njeri që e pranon tjetrin, që pranon një mënyrë tjetër jetese ose civilizim tjetër. And generally, this mentality can help in order to grow tolerance between people and societies. Dhe në përgjithësi ky mentalitet e rrit, pra e zhvillon tolerancën midis njerëzve dhe shoqërisë. And finally, the third one is the destination. Dhe në fund fare i fundit është destinacioni. The destination for the pilgrim is the main goal, meaning to achieve and let's say experience something spiritual or even have this connection with God. Dhe destinacioni për pelegrinë është edhe arritja e qëllimit të tij që mund të jetë lidhja shpirtërore ose përjetimi i Perëndisë. Of course, we have mentioned that maybe religious tourism also might seem more secular from the pilgrimage. E kemi përmendur që turizmi religioz mund të duket më shekullar se sa pelegrinazhi. But somehow we need to find a way in order to help those two somehow live together, Por duhet patjetër ta exist gjejmë together, duhet ta gjejmë një mënyrë që të dy pra të bashkëjetojnë, bashkëekzistojnë. but even with the religious tourism to try to promote the sanctity of the place that you want to visit. Po dhe me anë të turizmit religioz të promovohet shenjtëria e vendit që kërkon të vizitosh. So in this way, you promote the civilization of the other and you can grow the acceptance of the other. Në këtë mënyrë ti promovon civilizimin e tjetrit dhe rrit pranueshmërinë e tjetrit. And generally to grow feelings of acceptance and tolerance. Dhe në përgjithësi të rrisësh ndjenjat e pranimit dhe të tolerancës. The final case study that we wanted to discuss is about the connection of religious tourism and generally the experience, the feeling that someone has when visits a spiritual place, a religious site. Dhe lidhja midis turizmit religioz dhe përjetimit religioz është edhe rasti i fundit studimor që të diskutojmë dhe me përjetim turistik është pikërisht përjetimi ndjenjat që ndjen kur shkon në një sajt për të vizituar. Generally, most of the researchers focused on how people are feeling when they experience this travel, the accomplishment of their destination in a sacred place. Dhe në përgjithësi, studiuesit u morën me atë që ndjen personi kur bën këtë udhtim dhe kur e përfundon
këtë vizitë në vendin e shenjtë. And if they are feeling happy or satisfied generally when they achieve their goal. Dhe nëse ndjen të lumtur apo të kënaqur pasi e kanë arritur qëllimin e tyre. The researchers showed that there is a connection between the achievement of the goal of this travel, of this pilgrimage with happiness and self-satisfaction. Dhe studimet vërtetuan që kishte një lidhje midis arritjes së qëllimit të vizitës turistike ose të pelegrinazhit me vetë kënaqësinë apo vetë përmbushjen. But generally, it doesn't affect, at least later, their personal values or something that maybe change their way of thinking of life. Por në përgjithësi nuk ndryshon në qëndrimin e tij për sa i përket vlerave dhe mënyrës së jetesës. So someone can say that the fulfillment of the goal of the visit has an immediate effect on their feelings. Kështu që dikush mund të thotë që përmbushja e qëllimit të udhëtimit ka një ndikim të menjëhershëm në ndjenjat e tij. Mostly they feel happy. Kryesisht ata ndjehen të lumtur. But seems that doesn't change their approach on life or their personal values. Por prapse nuk e ndryshon mënyrën e tyre të jetesës ose vlerat e tyre personale. It is an instant moment. Mbetet pra një moment I qastit. So, discussing also about this last case, we believe we have concluded and covered a rather big circle of mentioning the basic factors of religious tourism. Përmendjen e faktorëve bazë të turizmit religioz, mendojmë se kemi përfunduar me këtë studim të fundit. And I think that this can give you more motivation in order to think deeper and search deeper about some of those things that we have discussed during this short webinar about religious tourism. Dhe mendoj se kjo do të përbëj një motivacion që ju të mendoni më tej dhe të kërkoni më thellë në lidhje me turizmin religioz. Thank you for your participation and your attention during this webinar. Ju faleminderit për pjesëmarrjen dhe për vëmendjen gjatë këtij webinari. And we'll be happy to exchange your views via email or social media, considering this webinar and religious tourism as a science in general. Dhe do të isha shumë I lumtur që me media sociale dhe me email të shkëmbeja të merja reagimet tuaja në lidhje me këtë webinar në lidhje me turizmin religioz. For sure, we achieved to show that religious tourism and religious studies have a close connection. Me siguri ja dolëm të vërtetonim që studimet religioze dhe turizmi religioz kanë një lidhje të ngushtë. Thank you again. Ju faleminderit sërish.